Shkosh puna me do që partime kanë bon fejto. Pak me me kritiku partijen për tëtë. Për mojë për tëtë. Pas... Ka mundësi që dikush të amare partijen gjithë shka. Po nuk është partija gjithë shka. Partija është sot, nesër nuk është. Edhe është një mjetë për me tisosh do punë në vendit t'i ku jeton. Edhe pse jena të pasin kone fundit, edhe që atë punë që ka ne mundohen fukaraja, mundohen muslimanët, shqiptaria, e kanë pasë dyqish nuk o të shku që shduhet. Po, për ne kanë mundet me konën bashkën që shduhet ti, po jo për se cilin. Jenë njerës, do me thonën, ngishta, të cilët thonë se si mos jetë e partia kur gjë iqë, ja. Kemi konë gjallë dhe të të mesin gjallë, edhe me parti, edhe pa parti, do të jemi gjallë, inshallah, edhe me qeter në gjithë partijës, edhe me qeter sen, por nëse ti e merë ashtu këtë fjallë, atërë onë shë problem imoni jatë. Zdu të kesh kuptohëm të thëmë se ti s'ki e imon, ama ti paske problem, do me thonën me jetën tënde dhe paske problem, do me thonën me botkuptimin e partijës. Ti e paske marën atë, si kur më thonën, kretë ajo është edhe jashtë a kësaj s'ka kur gjonë. Ajo është një mjetë, qka ta një monë me qilë një derë, të një mojë diku ishë falimin e, nuk një mojë, nuk është primare edhe nuk është diçka e shenjë në dhe billa. Sot e kije, nesër se kije, kanë formua dore njerit, ajo dore njerit, sot e ka shkrit nesër, thot që këmë thanë une, gje, thot jam konë shumë i fort e sot je shumë i dobet, e ki pas në gjyren e ma vit, nesër ki me bot verth, a qitë e ka pas të kuqe, e ka bo kuqezi, a qitëri e banë me një qitër në gjyrë të integrimit dhe të Evropës këtë june, mirë po, kretë këto jenë përkosisht edhe mundën më shkatruhe, por ti si musliman nuk ban të shkrihesh edhe të shkatruhesh, duke di që imani jot dhe besimi jot on që i lidhë fort me Allahun Dhulxhelal. Dhe që ki Allah o konën edhe maherët, kur nuk ka pasën shumë partia për pasë e një, edhe bëvalarët tonë kanë jetue, por nuk janë konë komunista. Po, komunista ka pasën, ato dëse jenë imponue të rinë si janë tutën prej ati pushtetit të atërshëm, mira ma janë konë musliman edhe e kanë agjeru Ramazanin, imaginoni, më spolmi për punë tjera, edhe prapë ato kanë metën aso që shenë, edhe ajo boje kuqe dhe ajo këmishe kuqe e ati sistemit bajti gjatë një 50 vjetë, mirë po u shkatru dhe u shduk, edhe pse ishin tendencat forta, jo të ne, por në Shqipëri, sidomos, si shkatrohet më shumë të islami dhe muslimanët, kurse vetët tona kishe pak më but, mirë po prapo konë në vështirë, e shkoj ajo këmishe kuqe dhe ajë sistem, erdh një sistem qeter, pluralist dhe shumë partijak, e pikur ka dalë prej 90, 91, deri sot, jo një partije shqiptarë, jo di po me 10 partija janë drue, janë nue, janë shkrinje, janë gjalle, kanë vdeke, janë bashkue, janë bon koalicione, janë prishe. Kretë, më mirë se unë ju i dini, por nuk ban muslimoni të thote atë fjallë si kurse u parashru për pyrësit, sepse atëherë ki bo një gjuna për gjunaheve më të mdoja, të cilën faktikish ti ju ki mbështet një sendit i cili sot është e nesër nuk është e kilonën kriju si në tanë i cili ajo është për gjithmonë. Wallahu ta'ala alam.